shumë besoj që për gjitha kërkesa që në parashtru nga pas 15 gushti, dhe besoj, e vetëm shpresoj, besoj, nga pas 15 gushti deri me tani që kemi trajtuar për muajin nëntor, për fundimin që ka qenë ja fati përcaktuar për parashtrim të kërkesave, pagesa aty në do të bëhet këto ditë. Nëse nuk do se themi sot, sigurisht javën e ardhshme do të ndodhë, kena pas pak probleme, Ministria Financat e sigurimi mjetë, edhe pse ato mjetëve që në kanë qenë të parapara, mirë për shkak të mos funksionimin të plot të qeverisë, ose institucionit qeveritare, kjo ka ndodhë kjo vënezë dhe me tani, për ndryshe, gjithë gjë është gati, është për logari, djetë sa kësa është vlera për një vitë, sa është vlera për nën vite, dhe do të ketë periudhë retroaktivitetin e pagesë nga muaj i prill deri në muaj nëntor, ndërsa kërkesat që bëhen nga një dhjetori tutje, pagesa e tyre do të bëhet nga dhjetori, domethënë, prej muajit dhjetor tutje. Tash për nën vit është diku në 70 euro, ndërsa për një vit shkon sigurisht më pak, dhe pagesa është bën konform kornizës ligjore që është duke u zbatuar. Domethënë, për llogaritja është bërë me ligjin e vjetër, me pagën e që ka qenë të më dhëmë si më dhënë së të arsimit filor, dërso me jërin fuqi të ligjit të ri për paga, të do tjetë bazë tjetër për logaritës, kështu që aktualisht për logaritja është borë me ligjin e vjetër, ose me bazë në vjetër që ka qenë për arsimin filor, që ka qenë 405 euro, dhe me përqindje si mas vite o shkon, që për nën vite arrin vlerën maksimale 70 euro për një muaj. Dhe me thonë, kjo është kompenzim shtes, për të gjitha ata punëtor që kanë punu sistemin arsimor të ateshit, pavarësisht pozicionin si më dhënë sa punëtor teknika që apo dhjona dhe si drejtori shkollës, është vlera e njëjtë për një vit pune, edhe realizimi i asaj pagese do të bëhet shumë besoj gjatë këtij muajit, respektivisht besoj gjatë javës së ardhshme sigurisht që do ndodhë. Për gjithë ata persona që kanë parashtru kërkesë prej 15 gushtit deri me 30 nëntor, do të kenë pagesë retroaktive prej muajit prill, edhe pagesa vazhdon matutje. Ndërsa për rast kur bëhet kërkesa prej 1 dhjetorit këtij muaji, atë pagesa fillon vetëm prej 10 dhjetorit. Domethënë ka qenë vendim i kabinetit për këtë periudhë kohore, më mund të sunë njerëzit para shtrën kërkesa, po i bën diku 3 muaj e gjysmë nëse nuk gaboj, kanë qenë një ofër 100-150 ditë. Është kohë, ka qenë mjaftueshme, komode, qytetarët me siguri dokumentacion, më shumë ti kanë pas problema se nevoje që po dhjena ka qenë të mësë dëshmëri sigurimi që atë një vërtetime për vitet e punës që kanë pasë të tjimë nërësimur të asaj kohë. Departamenti i pensionit të Kosovës kemi informacione se ka filluar të lëshoj vendimet e reja me këtë vlerën tjetër 7.4, edhe unë po them jam i sigur se para vitit të ri punëtorët të arsimit vitëve 90 do të marrin pensionin, do të marrin shtesën, base jo atë 95 që kanë prit për 7.4, edhe do të marrin edhe shtesat nga prilli e deri të vitit ri, dhe uroj që në vitin arshëm edhe ligji pagave të shkoj, uroj, nëse shkon ligji pagave do të keni ngritje më të madhe ajo shtesa. Po unë jam shumë i sigurt, se pasi që buxheti është dhe të gjithë janë të gatshëm për ta bërë këtë, unë jam shumë i sigurt se me muajin dhjetor do t'i marrin pensionet e tyre plus shtesën për dhjetorin, po edhe shtesat siç thash nga prilli, uroj të ndodh kështu, nëse jo atëherë ne sikur sot që ulem për një diçka tjetër, do të ulem i Këshillit Drejtues dhe do të merr masa dhe do të më autorizoj çfarë për të bërë tutje.